pari dua ta bëj një vrejtje kozja thelpsore për mendimin tim në mënyrën se si po udhëhiqet nga njerë seanca. Nuk është e udhës e as e drejt m'ia nal deputetëve fjalën kur duan të arsyetojnë votimin para prak për një amandament të caktuar. Kryetar, amandamenti për cilin folën parës ka ndryshuar edhe rrjedhimisht ne kemi drejt ta shfaqim mendimin ton për atë amandament. Ja nuk jam jashtë rani ditës se po flasim për këtë çështje. Nëse je për gut të kime shku dikon, në rregull tregona e të zëvendëson dikush, po mos na e gut seancën. Deputetët kanë të drejtë ta marrin fjalën dhe ta shpjegojnë qëndrimin e tyre në secilin moment, se këtu po flasim për ligje të cilat po bëhen ti drejt nuk je se nuk je ka folën rani ditës, për çeta e bën rani ditës, që kjo ka rani ditës. E dyta, po flasim për ligjin për menaxhimin e financave publike dhe për përgjegjësinë. Të disiplinoni vet. I kemi 3 vrejtje thelpsore për këtë. Vrejtja e parë është te amandamenti numër 3. S'di a e keni po, edhe nëse i është përvjedh kjo deputetëve, po kur ndryshohet përkufizimi i përfaqësuesit civil ndërkombëtar, në fakt kur hiqet ky përkufizim, nuk hiqet vetëm përfaqësuesit civil ndërkombëtar, po hiqet edhe kuvendi. Për shkak se në ligjin origjinal, po e lexoj tash, thotë kështu: PCN do të thotë përfaqësuesit civil ndërkombëtar ose në mungesë të tij kuvendi. Dhe në amandamentin kjo fshihet tërë. Pra fshihet edhe kuvendi. Pra apo nën kuptoj ka që përmbyllja mbikëqyrjes pavarësisë Kosovës do të rezultojë në fund edhe me heqjet kuvendit fare, ta kemi vetëm qeverinë, edhe buxhetin, edhe aparatin shtetëror. Vrejtja e dytë që kemi është te asistenta emergjente e likuiditetit, e cila shtohet edhe si përkufizim, por edhe si nen. Për këtë asistencë tregohet se si do të menaxhohet, se si do të jetë pjesë e fondit të konsoliduar të Kosovës, se si do të menaxhohet në bashkëpunim me Bankën Qendrore të Kosovës, por nuk shpjegohet, e ndoshta ligji nuk do ta shpjegojë këtë, po ministri do të kishte mund ta shpjegojë se për çfarë do të përdoret ky ligj, ky asistencë, falni. Atëherë, a është kjo asistencë e cila do ta garantojë një likuiditet të sistemit financiar, pra kryesisht sektorit bankar, në momente të krizës të këtij sektori? A është ky fond pjesë e paras publike të Kosovës që do të përdoret për ta mirëmbajtur një sektor bankar për cilin të gjithë jemi dakorduar tashmë se më shumë po e dëmton ekonominë e Kosovës se sa që po e ndihmon ekonominë e Kosovës. Pra do të përdoren paratë e qytetarëve të Kosovës për t'u financuar profitin jashtëzakonisht të lartë bankave komerciale në Kosovë. Pra ose a do të jetë ky fond, fondi që do t'i garantoj depozitat e qytetarëve. Pra njëra ose tjetra ashtu. Dhe sipas mënyrës si është shkruar në ligj, ky do të jetë fond i cili do të përdoret për përmbushjen e kritereve të likuiditetit, edhe nevojës së likuiditetit në sektorin financiar, pavarësisht si rezultojnë ato dhe prej nga vijnë. Pra në një farë mënyre është një lloj fondi që e garanton edhe inkurajon edhe një papërgjegjësi më të madhe të bankave komerciale në menaxhimin e parave që janë paratë të qytetarëve të Kosovës si depozita po ashtu edhe kredi. Dhe çështja e tretë ka të bëjë natyrisht me amandamentin 6, për cilin nuk fol këtu, edhe pse i riformuluar, për shkak se në versionin e tij fillestar ky ka qenë jashtëzakonisht arbitrariteti qeveritar në të ka qenë jashtëzakonisht i dukshëm, por tash është kamufluar disi. Prapse ky ligj ose ky amandament, falni, e bën një lloj kalimi, një lloj hapi goxha cilësor drejt krijimit të një shteti 100% në kontroll të qeverisë, pa kufa mbikëqyrje nga askush tjetër. Për shkak se me këtë amandament, pra me këtë nen dhe me këtë ligj në përgjithësi, duke e pasur parasysh që ingerencat kryesore për ligjin i kanë ose ministri i financave ose kryeministri, pra ku heq kuvendi, dhe tash nëse i japim supremaci këtij ligji kafshik të gjitha ligjeve tjera, në arbitraritetin e ministrit për të vendosur se kur dhe si do suspendohen ligjet tjera, atëherë vërtet Kosovës më nuk do t'i duhet as kuvendi, edhe nuk do t'i duhet as përpjekja për të miratuar ligje, për shkak se do t'jetë në mëshirën e ministrit në fund të fundit që të përcaktoj nëse një ligj do të zbatohet apo jo, ka shi problemeve edhe rrjedhave financiare dhe fiskale që i kemi në vend. Por edhe kjo, përveç arbitraritetit të qeverisë, e garanton një lloj moskokçarje edhe papërgjegjësi nga qeveria, për shkak se kur ta dim paraprakisht që mund të keq shpenzojnë dhe pastaj t'u ndalin ta zënë pensionet qytetarëve të Kosovës, t'u ndalin rrogat administratës publike, t'u ndalin gjitha shpenzimet tjera siç këta kanë dëshirë, atëherë do të jetë 100% në kompetencën e tyre dhe në fuqinë e tyre politike që të vendosin se cilat ligje kur do të zbatohen. Dhe konsideroj që kjo është në kundërshtim të plot me termin republik dhe rregullimin shtetëror republik, të cilin në Kosovë po duam ta ndërtojmë. Pra ky shpërfillje e kuvendit, e cila deri tash është bërë duke i shkel procedurat, po tentohet që edhe me këtë ligj të na legalizohet. Pra shkelja dhe shpërfillja e kuvendit të bëhet procedurale.
Ne jemi absolutisht kundër këtij ligji me këto amandamente për shkak të arsyeve që i përmend. Faleminderit. Spori kryetar, ne nuk kërkuam që presidenti ta ndryshojë ligjin, por ta kthejnë në kuvent. Pra ka një farë dallimi thelbësor këtë. Edhe e dyta, kërkuam që ligji për ndërtimet të kthehet në kuvent, meqense është në kundërshtim me kushtetutën, duke pas parasysh që siguria e qytetarëve është kategori kushtetuese. Pra është 100% për brenda kompetencave të presidentes. Dhe nuk krahasohen këto dy momente për cilat po flasim tash. Me ligjin të cilin ose me plotësim ndryshimin e ligjit që po shohim këtu, tentohet të shpërfillet kuvendi. Ne nuk thamë që të shpërfillet kuvendi me ligjin e ndërtimit, po thamë ta kthejmë edhe një herë në kuvent ligjin e ndërtimit dhe ta rishqyrtojmë. E dyta, për sa i përket a është fshi as nuk është fshi, unë e lexova shumë qartë për kufizimin, edhe aty shumë qartë thuhet që ose në mungesë të përfaqësuesit civil ndërkombëtar është kuvendi. Dhe kjo është fshi tërësisht. Tash po është fshi nga qeveria, është e vërtetë nuk e ka fshi komisioni. Po kjo nuk ka fare rëndësi, se ne do ta votojmë sot një amandamentim i cili do ta lej këtë heqje të kuvendit nga ky përkufizim, do ta lej anash. Pra nuk do ta përmend fare. Dhe ky ligj kur është miratu si pjesë e pakosaatisarit me procedurë të përshpejtuara kështu me radhë. Dhe në përkufizimin, mënyra si lezohet ky përkufizim, është menduar atëherë po duket, e këtë sigurisht e dini ju më mirë që keni votu këtë ligjë se unë, është menduar atëherë që kur të hiqet përfaqësuesi civil ndërkombëtar të zëvendësohet me kuvendin. Dhe tash çfarë po ndodh? Po hiqet përfaqësuesi civil ndërkombëtar, po zëvendësohet me qeverinë. Ky është dallim thelbësor. Juve mund t'ju duket formal, por është dallim thelbësor. Për shkak se po anashkalohet kuvendi, edhe në një sektor shumë të rëndësishëm të financave publike. Në anën tjetër, po ashtu te amandamenti i asistencës emergjente. Në ligjin për financa publike, deri tash është thënë që nuk ka të drejtë qeveria të krijojë kurfar fonde të reja. Dhe me këtë arsyetim u është thënë edhe pensionistëve nuk mund të krijojnë fond pensional, u është thënë edhe fondeve tjera, fondit të papunësisë, fondit të sigurimeve shëndetësore, kështu që nuk na lejon ligji të formojmë fonde tjera. Dhe